Në dorë të lexuesit vogël vjen rrëfimi i ilustruar Mërmërima e Krojt Moçëm, i autorit Pogradecari Strefa Xhillari. Me një shipë qirie dhe stilin e veçantë, rrëfimet na kujtojnë ndodhitë e moçme shqiptare të Kutelit. Libri i ri u drejtohet grup moshave 7-13 vjeçare, duke rritur kështu njerëzi kërshërinë e tyre rreth ngjarjeve që shtrihen nga guri kamjes deri në gor, ku komitët dhe kapedani luftonin kundër së keqes. Për tej kohës së ngjarjes, oshtin Mërmërima e Krojt të Moçëm. Krojt me sylynjar gjithmyshk, që shpërfillte kohën me grugullime nuk plakej as vdiste. Të kishte gojë do t'tregonte histori pafund për miq që i deshi apo i donte ende, sepse vala e kujtimeve i çon personazhet tan motesh të shkuara. Ilustrimet e librit janë bërë nga piktori Anastas Kostandini në siglën e shtëpisë botuese Albas.